Dhe një sukses shumë i madh jetës tënde ka qenë çasti kur ke marrë në dorë djalin tënd. Po, ajo në fakt nuk e di nëse do të në një botim që kam bërë shumë herët, kam shkruar një aforizëm që në fakt isha dedikuar për nënën, por mund ta përshtas duke qenë se jam prind sot. Edhe fjalori ndihet i varfër përballë dashurisë që ka nëna për fëmijën, në këtë rast e ka babai për fëmijën. Zaj dështë. Është dëshuria e jetës time sa më ka marrë mali, tani që shoh se ja, ma jep direkt atë pak se harroj ndonjëherë. Normal, normal. Dhe për atë të merr malli në fakt edhe nëse je në shtëpi dhe ai është në gjumë të merr malli që ai të zgjohet edhe ta marrësh në krah. Është një nga ndjesit më të bukura që provon njeriu. Është diçka që nuk e shmang dot nga malli dhe do të trofej diçka meqenëse dolëm ke Zajt. Nuk e din nëse ka të tjerë, por kam përshtypjen se ka ose nëse e shfaqin të tillë. Un jam një ndër ata personat që kanë përshtypjen që çaj më shumë se nëna e vet për Zajt. Dhe në momentin e parë që jam larguar jashtë Shqipërisë, kam filluar të qarat që nga dalja e shtëpisë, pastaj në avion, pastaj që kur kam shkuar. Po ka qenë ditët e para këto. Pastaj mrapa u mësuam se ne jemi pak bredharak edhe. Tani po na shef Dorisi do të thojë, mos bëj ashtu se naqesh ku shkon. Shikoj, atëherë është çasti më i bukur që nga studio e vajzave dhe grave, djalit tënd që sot është 9 muajsh, ti lësh ca fjalë zemre që do të ngelen në publik, do të ngelen në përjetë, si një nga çastet më të bukura të dashurisë të babait për birin, si një nga çastet më të bukura në fakt që ne që jemi prindër na bën të ndjehemi të fluturojmë, të ndjehemi në qiell, të ndjehemi qenjet më të lumtur në botë. Do të jetë një kujtim shumë i bukur kjo. Jam e lumtur që në studion time një koleg si ty, një djalë kaq të mirë. Falenderoj. Ta bëj ti krijoj mundësinë që djalit të tij t'i thotë sa fjalë zemre. Duhet më kishte thënë pak më herët. Ti ja del çdo situatë. Absolutisht, po jo, po është dashuria është zakonshme që thash ndonjëherë nuk e di nëse do më fajsoj kur ta shohin, kur ta kuptoj më vonë për shkak edhe të fjalëve që duhen gjetur reale, por kam vetëm një fjali që do t'ja them gjithkohës, edhe megjithëse përpiqem t'ja them edhe tani me shenja, me fjalë, ndoshta nuk ma kupton ai shumë, sepse ai është 9 muajsh edhe ka ende kohë për ta kuptuar këtë gjë. Nuk ka dashuri më të madhe për mua se sa ekzistenca jote, dhe të siguroj që rrugëtimi dhe hapat e tua do t'jenë gjithmonë në shtigjet që do hapin babi yt, në shtigjet që do të hapen në përmes vështirësive të jetës, por mos harro asnjëherë që dashuria më e madhe është ajo e prindërve, dashuria më e madhe është ajo që fëmijët i japin prindërve. Kështu që në do të kuptosh sot, në këtë moment që po e ndjek këtë, pas shumë vitesh, kam përshtypjen se në këtë moment që unë po e them ti me siguri, as që imagjinon se çfarë jam duke bërë, duhet të kuptosh që do të kesh në mbështetje dhe i dashuri të jashtëzakonshme dhe të pakushtë. A dhe i falenderim të papardhë për qafim shumë e kam edhe për Dorisin, për nënën e Zajt dhe bashkëshortin time, sepse është shumë e mrekullueshme dhe ajo më ka ndihmuar shumë që të jem këtu që jam sot në rrugën e tij.